Përshëndetje, i nderuar. Faleminderit. Tani më si thon aksion pazar apo? Po. Shoh se tezga bosh. Kam vetëm sot mirë keni kaluar. Mirë, nëse ka mundësi një prezantim, njërë kush jeni, nga jeni? Nga fshati Saraj. Saraj nuk është fshat në duke, të është pothuaj se qytetës, mund të thetë. Po, qytetë ka bua, ma... Vashdonë. Shtemi kam vitën. Ashtu. Figurë së farajt e këninë. Edhe gjdo të enë të vinin të tofë. Po, gjdo të enë të vinin të tofë. Si ju duken të... Dinjarë kalojnë, mirë, dinjarë e... Të tovarët, si ju duken? Mirë. Shatarët vinë dinarë. Edhe shatarët vinë? Po, vinë. Edhe tullë, qendrë shka janë. Veti kultivoni këto... Veti prodhoni. Salatën jeshile... Veti prodhoni. Kjo, qka? Spanaku. Spanaku, po. Gjitha veti prodhoni. Veti. Sa, si sa si, prodhoni shumë, keni shumë, sa tokë? Po, kena tokë, ma, ushtonë të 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 Kena tokë, po. 50 folie kam. 50 folie kam, me qëto mirëna, me cërë. Vështërisit ma të mdoja për këtë punë, cilat janë? Me qka balafaqojnë, cilat janë problemet që ju mundojnë? Si kultivu, si prodhu, si... Prodhu me dinere mirë, po bohe dinere nuk shkon shmimi këtë poshtë. Kjo bora tani që ra shaktoj probleme? Bora, po shkatrej pak, shkatrej, në lonët. Shkatrej pak. Nelonat. A nelonat, me gjitha të ju i keni me nelonat? Po, edhe i prishën ka mojë, atës... Duhet t'i zëvëndsoni, po? Po, duhet, po. I knaqër me këtë punë? Po, i knaqët, jo, ma i knaqët, që atë punë e kena. Mbështetje nga shteti, a keni? Jo, kur gjohës kena. S'merë një subvencione? Merën kur gjohë, atë. Pe e në nëna, jo, ma të poshtë, ma që donë marin, të poshtë. Po, në Shtrumica ndoj marin. Shtrumis, tokën e shtetit e përnon, merë suvencit, që këtëni tokën tonë dhe kima, pëse se kitu në bëjë veti, në bëjë babën. Ski parti me bëjë tokën në bëjë veti. A, e vetë mja kërkes e tyre është ajo, që ta kesh që emri tonë? Që jo, me pasë të në ajopi, në malë. E ka shumë punë, pare s'ka. Po. Tokën tonë dhe merë me bëjë, me tonë. Ma shumë dy pare si me bëjë tokën shara. E cilin pazar dilni më mirë kështu, në Shkup, në Tetov, apo...? Jo, në e mëmë Tetov, në këtu Gostivar, Kërqov, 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 shkoni të Shtunën, a? Shtunën, po. A që si është pazari? Nuk është bashkë, më mirë. Mirë. Nuk është koha ngrohët mirë, nuk është shiko, asë ka pazar. Po. E sot një akëtu nuk pëtë pazar mirë. Bora ke. Po, bora. Po, së pat njërë, së pat. Kur të qenë... Sot ka qenë... Mirë, sot më mirë. Sot mirë. Mirë, atëherë, faleminderit për këtë shpërëndësi, faleminderit. Jemi të tregu i Tetovës dhe këtu një test duke të zbrazur dhe... Dojmë se këtu janë shqitur sot shumë... është shqitur sasi e madhe salat jeshile, apo? Së të shqitur një salat e shesh. Qëj se në kire? Se në gjilë mi e këto. Ma për masë. Përshëndetje. Shojmë... Këtë tezgën bosh, i keni mbledhur tani për ti i keni ngarkuar në... Ja, kreti i kina shqitën, kret. Ajo është bosi sarajt. Kreti i kina shqitën. Kreti i kina shqitën. Qa keni shqitur ju sot? Marullë, spanak, qep. I prodhoni veta po? Vete. Edhe? Sa ashtu lakra, salat jeshile që i thonë? Salat. Marullë, sa keni shqitën? 500. 500. Tane spanak. Nga sa është shqitur copa? Pa, 20 dina. 20, a? Thotë se ka këtu kërkesa për... Ka, mirë që... Vetëm të enteve vinin të tofët? Vështi. Pazarët tjera ku shkoni? Babon me ropi dhe. Shtu, në Gostivar. Në Gostivar, në Shkup? Jo, jo, është në Shkup. Sa prodhoni në vit, kështu... Qka konkretisht prodhoni? Vetëm salat jeshile... Ka unë... Speca, Kostavica, është. Po? Edhe gjatë gjithë vitit merini me shqitjen e ty. Jeni nga? Shkupi. Shkupi, Saraj, po Saraj janë gjithë njëzit mbledhura që nga vendet ndryshme. Ju nga keni... Saraj, me jina vendalit. A nuk jeni shpërngullu për dikun? Vazhdojmë të jemi të pazari, vazhdojmë të jemi. Masën, po lëshitë të dy vetë, po lëshitë. Da, da. Saraj, kretë këtu, a? Saraj, valla, këtë të tovë. Të tovë. Saraj, ma.
Saraj ma. Come on, come on, come on.